جند الله جند الله. Ajetet i marrin edhe i qesin në vendet të cilës janë. Allah i përshamën thot, inna atajna kel kauthar, ne ta kemi dhonë keutherin, burimi ujë në gjennet, këta keutherit i thënë, Fatimia është. Qështë ju teket? Me bo me thonë, si alicën, lampën, thënë, dili është. Për tja që të su zemën për gëmjët e rejtërën. Pa, ja Rasulullah, mos u shqetëso, mësë bu nërvës. Allahu tha të ka jopë në kefëther. Kefëther, shka dhe më thonë kefëther? Kefëther dhe më thonë trashëgimin, imamati. Më thonë trashëgimin, më thonë sunët, imamati. Më thonë, këtë jopë një shka matë njëre, ti mështë bërë rrës shka të thojnë ta, ti lutu, bëndua të alloj, prej kur bënë, se ata janë farsosën, armik që të kanë thonë ty, ata janë farsosën. Ata kanë me u farë atë një.